sta scoccata, ma non riesco a riparare. Ciao, che era lei? Muori, stava nei amici. Eh? Muori, stava nei amici. Ja, vad säger jag? Det är för att du ska ha tjetet. Vad vet jag? Jag vill bli artig till mig, eller kan du ta mig? Hur är det? Vad? Vad är det? Vad är det? Vad är det? Kjo qënë këtu ma, bjeri këtu ma, ke nalë. Aja, s'lejt e jene. Në s'kam... E ke këtu nalë ma. Ave, ave ma. Loj, lesh, maroj. Unë kam bërë së kjo, këtë që bërë vëtap. Një kjo kam bërë. Një kjo kam bërë në kejqin, që më bërë? Se mos... Se mos në gja... Ata ta që janë, ata më shifën. Ata më shifën. Së di Allah. Ata i bërë të gjithë. Ha? E maroj loja? Në arrim shumë dhe atë. Ne, jakon është. Jakon rrëjë e shef. E gjeta jo i dhema ta më në bërim. E gjeta dhe unë një ojë në bërim shef të e. Unë bërra ti maksimal. Bërim shef ati. Ja. Bravo këj tjetër. Se s'ka dhe s'kam skop 4. Shikurin edhe? Bum, brau! Bjeri ti dhe bjeri o ti... Se një një është trajlesh. Kapim kohë dhe i pedja mu ma. Ja ko kjetu mo. Vrejte, ke marrë. Se marrë loja. Loj leshi. Se edhe një është. Në pak loj, ja. Ata rrim qef. Gjallë, në në. Dëngjallët, moj. Qa dëngjallët, moj? Në atët, po, dëngjallët. Ja, më marroj tja, loj tjetër të një. E, gjithë të këtë të këtë. Ha? Marroj, tja, që marroj. Atët, të gjallë, më atët. A blokon në kaundi. Ha? Jo, që ato granatë, së blokon në kaundi.